kryetarët e komunave kanë kërkuar që gjithçka sa i përket tatimit në pronë të kthehet në pikën 0. Pra që mos kemi ngritje të fakturave të tatimit në pronë për shkak situatës ekonomiko-sociale. Situata ekonomiko-sociale po shihet se nuk është duke ndryshuar për të mirë kushtimin shtëm dhe për këtë arsye edhe neve si asociacion insistojmë që fakturat e tatimit në pronë mos ndryshohen, vlera atyre të jetë e njëjtë me vitit 2022. Sa i përket pagesës së tatimit në pronë me fakturat e reja, të cilat janë dërguar këtë vit, në bazë të informatave që kemi nga drejtorët komunal të financave, qytetarët nuk kanë shpreh gatishmëri maksimale që ta paguajnë tatimin pronë, sepse janë në pritje se çfarë do të ndodhë në ditët apo muajt në vijim. Neve si asociacion e kemi analizuar këtë dokument dhe në bazë të konsultimeve që kemi pas të përditshëm me drejtorët financiar, derë që tatimin pronë nuk do të zvoglohet, apo vlera, apo fakturat nuk do të zvoglohen në krahasim me këtë vit. Ky projekt dokumenti cili është miratuar në qeveri, synon se të filloj të zbatohet në vitin 2025. Dhe nëse i krahasojmë fakturat të cilat janë dërguara në vitin 2023, dhe se çfarë synon qeveria në vitin 2025, në bazë të analizave tona, derë që fakturat do t'jenë pothuajse të ngjashme, në disa raste ka mundësi edhe rritje të fakturave. Me ligjin aktual, qytetarët janë të obliguar që këstën e parë të fakturës së tatimit në pronë të paguajnë deri në fund të muajit prill. Nëse nuk e bojnë pagesën e pjesës së parë të fakturës për 2023 deri në fund prillit, atëherë me ligjin aktual parashihen xhobat dhe kamatat. Për këtë arsye është mirë që qytetarët të informohen me kohë nga niveli qendror se kur proceduohet ky ndryshim. Sepse edhe nëse me këtë plotësim ndryshim, komunat obligohen që ndërmarin hapa që t'i falin nga 100 euro, atëherë duhet më dhe mirët parasysh vendimi i kuvendit komunal, sepse kryetarët nuk mund të vendosin për falje, po është kuvendi komunali cili është organi më i lartë vendimarrës në nivel lokal, dhe duhet tëftohen takimet e kuvendit komunal në mënyrë që të miren këto vendime. Unë nuk jam vjetar i do ideve që vje fjara dhe da prekte shumë të kesh në që se thua dhe 100 euro mundës mja falmës. Kuvendet e komunave nuk falin të atin të rrë. Falin taksat, falin taksat gjera, taksat tjera, ndryshojnë, ndryshojnë. Të atin minë rrënë është obligativ, se të ligjin nuk e njerë. Në që se shkuat me falje, që shpo fitë të opinionin publikës e para medjeve, atër e 85 dhe mojnë përshem të qytetarës pagujnë heqë, se s'kam arsye për pagu, se s'ju vjen në pagu. Atëherë ne, veç, kam të nga e qesëm të një dërinë e qecin të një qa veqët, edhe komunave tonë e se s'ka mo, taksa kryesore, e hyra kryesore është e hyra të atimin të rogë. Shqoqizohet kjo vendim, qoftë të shtymjet për një ku, apo adresohet në ndryshim të cimi Kuvend Kosovës i ligjit për tatimin të rogë, atëherë për ndryshme mund nuk jam për falje, jo pëse si duqë të tarë, e me edhe i dojmë tonë, po politikë që jem të imone, po në nuk jemi të gasëm, në më thënë, ne mi marë do dërinë a mjeqet komunës. Na eftojmë që nërinë që më reflektu. Se i përket tatimeve në pronë, kjo është kompetencë ekskluzive e komunat, pro komunat i mbledhin ato, por edhe nuk do të thotë që edhe falja e tatimit në pronë mund t'i dëmtoj, kryesisht mund të vrejt një dëmtim i vogël të komunat, por nuk do të vrejt një dëmtim i vogël të qytetarët. Pra, rritja e kësaj takse komunale të pronës, ekskluzivisht do të shkaktoj dëme në ekonomitë familjare. Pra, ne nuk e mbështesim idenë të rritet tatimin e pronë pa u njoftuar para prakisht të qytetarët. Si që duket me këtë qështja, ata kanë qenë një hije,